Ish deputeti i PDK, Shukri Buja ka dalë edhe sot para gjykatës nën në akuzën e shpërdorimit të detyres. Buja në seancën ku kundështohet akt akuza, tha sa jo duhet të hedhet nga gjykata, pasi që tashme ishte privuar nga e drejta kandidimit për deputet dhe se akt akuza e kishte arritur qëlimin. Hedhje në akt akuzës dhe kundështimin e provave, e paracitën edhe të akuzuarit tjerë të këti rasti, ndërsa prokurori Agron Bajrami tha se këto kërkesa të avokatve duhet të refuzohen, sepse janë të pabazuara. Pas përfundimit të saancës, avokati i bujes Arjanit Koci të regoj arsyet se pse akta akuzën ndaj bujes nuk duhet të qëndroj. Kam bërë kërkes për hudin e akta akuzës, përshka këse kam vërë që ka shumë të meta akta akuzat. Spare, lidur me një shpronsim për cënda akuzot zotë i buja, Ai, si kryetar komune, ka zbatuar vendimin e kuvendit komunal, gjë që ka qenë i obliguar me ligj. Në të njëjtën kohë, shifët se për disa pika të trakt akuzës ka parashkrim relativ të veprës penale. Koci me te tha se akt e ka rritu qëlimin e saj dhe buja është privuar nga e drejta kandidimit për deputet. Si do qoftë, zoti buja tash është privuar nga e drejta për të qenë uh, deputet, edhe pse në këtë fasë të procedurës prezumot i papajshëm dhe unë e mendoj që aktakuza është shumë e dopt dhe nuk është e bazuar në prova. Në saunë se në kaluar më 28 pril, buja u deklarua i papajshëm.